për ta shkrir bisedën me Tiranën, është e konfirmuar që do ketë një konferencë nga ana e Blinken. Dhe unë dyshoj shumë që s'do ketë asnjë gazetar që të pyesi për çështjen e Kosovës. Mendon që mund të ketë të njëjtën vi logjike me O'Brien apo mund të jetë disi më i butë, nuk e di, mund të jap një mesazh për Vučić, për Kurtin apo? Po, vizita e zotit Blinken, sekretarit shtetit në Tiranë, është shumë e rëndësishme. Dhe kjo për tre arsye. E para është për falendëruar një herë shtetin shqiptar për angazhimin që ka pasur në konsistencë për refugjatët afgan, ukrainas, por edhe më parë për mujahidinët. Është një shenjë falënderimi vizita e tij në Tiranë. Sigurisht agjenda ditore e kërkon që japi një mesazh për rajonin dhe ku më mirë se Tirana për t'u folur shqiptarëve dhe serbëve apo slavëve që të bashkëtojnë në diversitet. Pra të rajonit jetë një rajon me stabilitet dhe me paqe, ku ju bëhet thirrje edhe qeverive të Kosovës dhe të Serbisë të dialogojnë dhe mesazhet besoj do jetë tek dialogu dhe tek bashkëpunimi në kuadër të integrimit evropian dhe sigurisht të asaj marrëveshje kuadër që u arrit në orë pothuajse një vit më parë.